Në fshatin Dunicë, ditën e hënë, në orën 4 të mëngjesit, është djegur shtëpia e familjes Lazellari. Nga verifikimet e bëra nga inspektoriati policisë, shkaki djegjes së shtëpisë ka qenë shkëndija elektrike. Dëmtimet e shkaktuara nga zjarri kanë bërë që shtëpia të jetë e pabanueshme. Antarët e kësaj familje në këto momente nuk kanë një ambient për të banuar, por dhe mundësi për të përballuar të gjitha dëmtimet që shkaktoi djegja, pasi nuk kanë kushte ekonomike. Problemi jonë është që është djegur banesa e shtëpisë në fshat, edhe nuk kemi vend banimi. Tani në këtë moment banojmë 3 persona. Problemi është që ne që banonim atje nuk kemi ku të rrim. Edhe bëjmë apel shtetit të bëhet me dieni, edhe të ardha financiare të donat janë shumë të dobë. Cila është arsyeja që nuk mund të jetoni në atë banesë? Arsyeja është sepse është e djegur. Nuk ka kaluar në skem me sa di unë akoma, sepse duhet një procedurë dokumentash. Mirë, por ne kemi një problem, edhe dokumentat janë djegur dhe pasaporta, kartet ndetit, disa para që kishim në shtëpi. Strehim për momentin nuk na ka afruar asnjëri, po rrim nëpër njerëzit, po mërzitemi, nuk e dim. Cili është apeli juaj ndaj institucioneve përkatëse? Që të punojnë sa më shpejt dhe jemi në një gjendje shumë të vështirë, emergjent. Tani nëse shteti nuk është në gjendje të përballojë një fatkeqësi emergjente, atëherë çfarë duam shtetin? Drejtoresha e emergjencave civile, Ermira Xhaja, pranë bashkisë Pogradec, u shpreh se lidhur me zjarrin e rënë datë 11/5/2021 në fshatin Dunicë, në familjen e zotit Halil Lazellari, me njëherë pas kërkesës së familjarve, specialistët e drejtorisë e emergjencave civile në bashkin Pogradec verifikuan dhe inspektuan dëmet e shkaktuara në banesë. Aktualisht po punohet për hartimin e dokumentacionit dhe raportin e vlerësimit të dëmeve për të përllogaritur vlerën e dëshpërblimit për familjen. Dokumentacioni do të paraqitet për miratim në Këshillin Bashkiak sipas procedurave ligjore përkatëse. Deri në marrjen e një vendimi, familja Lazellari mbetet pa një banesë për të jetuar.